Kemi thënë se në studio të Trendite do të kemi njerëz nga lami të ndryshme. E këtë herë është fjala për një sportist të sportit karate. Tu me ne kemi sportistin Arsim Qerici. Përshëndetje. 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 Prej kur keni filluar të merrni me sportin e karates? Pikërisht me sportin e karates jam mirë prej moshës 13 vjeçare. Si fëmijë kam qenë shumë i gjallë dhe jam mirë edhe me sporte të ndryshme, por orientimi në karate ka qenë nga mosha 13 vjeçare, kur aty më isha dhe i vetëdijshëm se çfarë dua dhe ku dua të orientohem. Kush ju ka nxit të merrni me këtë sport? Me këtë sport më ka nxit dëshira ime, përkrahja e familjes, domethënë ata më kanë përkrahur vazhdimisht që unë të mirë me sport, por dëshira për karate ka qenë e imja. Për i vozlis. Pra i ku jam po një vogër. E dim që se cili profesion e sidomos sport merë shumë ku, po jo sa orë ushtroni në ditë? Faktikisht sportet e ndryshme dallojnë mes veti, sidomos karate nuk është sport që mirën për hobi ose me shku më rej për qef. Dhe më thotë donë për kushtim dhe mund të madhë. Me karate unë mirën vazhësisht prej sezonës që jemi dhe para golave, dhe më thonë normal që intenziteti është me i malë, planifikimi, udhëheqja, kontrolimi, të gjitha ato dhe më thonë dhe me planifiku para gjdo gare apo para gjdo ngjarje të rëndësishme. A jeni pjesë ndo një klubi këtë karatist? Normalitikisht që po, jam pjesë e klubit të karatist Prishtina, njërin ndër klubet me të mira në vend, në udheqen e trenerit dhe kryetarit të klubit, zotëri Ismar Fazliu, i cili me ka përkrahur vazhdimisht që nga fillimi karistime deri tash, dhe që për të cilin jam shumë falenderues. Cilat janë përfitimet tuaj në këtë sport? Përfitimet të çdo sportisti, sidomos në Kosovë, nga ana materiale nuk do të përmend ndërhiç, për arsye se e dim të gjithë që nuk ka as ligj për sponsorizim dhe as nga ana financiare institucioneve të ndryshme. Do të thotë di që Kosova është shtet i ri dhe sporti ka filluar të zhvillohet shumë vonë, si për shembull në Greqi ka filluar prej vitit 776 para erës së re, ndërsa Kosova mirret në një kohë shumë të vonshme. Por vetëm dëshira e madhe dhe vullneti i të gjithë atyre që mirren me sport, domethënë përkrahja e tyre është nga aspekti moral dhe fizik. A keni kërkuar përkrahje nga institucionet tona? Përkrahje kemi kërkuar, vazhdimisht ajo është një pjesë ku mirren çështje të tjera tek përkrahja, sepse nëse sportistat vazhdimisht lipin përkrahje apo dojnë me grabit diçka, ata nuk kanë kohë me ushtru. E kupton? A keni marë pjesë sigarus në për kampionate ndryshme? Po, unë jam sportist aktiv dhe mirën pjesë të për garat ndryshme që nga viti 2007. Gara më rëndësishme që kësha mujt me cek është këtë vit kampionati evropiani cilë është mbajtur në Stambol të Turqis, ku ato ishte një sukses i madhë vetëm për pjesëmarje pas në ndërkomtarizimit të sportit që Kosova është pranuar në Komitetin Olimpik Ndërkomtarë. Gara e parë, atë kujtohet kur ke marrë pjesë për herë të parë? Gara e parë ka qenë vitin 2008, ku me të vërtet ka qenë shumë mbreslënëse, ku one nuk kom ditë asë që shdojtë me hinë garë, dhe ato, të më thonë, e kom jepat maksimumin vetëm në bosë që ka kom po në filma, në bosë të imaginatës time, dhe unë shumë interesant për herë të parë ka marrë vendin e dytë. Po tani treneri juaj kush është? Treneri im është Ismail Fazliu, bashkë me antarët e tjerë të klubit të karates Prishtina, si që është Shkelzen Shala, shumë të tjerë, të cilët vazhdimisht punojnë me kategoritë të ndryshme të nxënësave, dhe më thonë janë të ndarë në klasat të ndryshme, ashtu si kur shkolla që punojnë, kategoria juniorve, seniorve, ekipa parë, dhe më thonë ata na ndihmojnë vazhdimisht me instruksionet e tyre. Ka shumë pjesëmarrës apo të interesuar? Sporti karates kemi dëgju shpëm se mirën, ose kanë ushtruar kur kanë qenë dëvegjin me karate. Por pastaj, pas një kohë, ata ndërzohen dhe nuk kanë shumë fuqi me vazhdu, sepse nuk është sport i lehtë, nuk është sport që bëhet për qef. Kështu kam bërë edhe, jam ndërzu, sepse qysh në femirie kam dashë për sport. Cilat filmat, tha që jem inspiru prej filmat, filmat Jackie Chanit, Bruce Lee's? Bruce Lee's, vazhdimisht, i kum boj në qizimet edhe vetë vetën, e kum i në qizu me ato maskat, me ato të bosi ninja. Këthejemi pak edhe tek qmimet, amen, cilat janë planet e arshme, dhe me thënë, në cilat kampionate me ndonë që keme marë pjesë? Planet e arshme janë shumë dhaja, dhe me thënë, pasi që Kosova ju kanë hopë dyre që të merë pjesë edhe në kampionatet evropiane, botërore, të cilat janë të licensuar atani. Vetëm neve na duhet që të kemi edhe një përkrahje nga institucionit të ndryshme, dhe me thënë, ligji për sponsorizim,
një që të sponsorizohen sportistët dhe të kenë mundësi të marrin pjesë. Për shembull, problemi në Kosovë nuk është problemi si të ushtrojmë, po si me marrë pjesë. Po. Këtë cilësoni se suksesin më të madhë? Suksesi më i madh ka qenë vitin e kaluar në kampionatin e Shotokanit, të cilë është një federat tjetër nga World Karate Shotokan Federation, cilë ato këmë arritën bëhem nën kampion botëror nga stili Shotokan. Dhe më tha është një federat e ndarë nga federata botërore e karates. Sa orë ushtron ditët që t'jesh në formë për këtë sport? Unë e bi të ushtru dhe qonë atë ushtru, dhe më tha nuk kam kohë caktume. Ushtrimet e mija janë në njërë sistematike dhe të pandalshme. Cilë është ajë sportit tjetër që ndoshta përqeni pas karates? Pas karates, dhe më thonë, unë jam në fakultetin e shkencave sportive, ku atë ne i praktikujmë të gjitha sportet, por pas karates sportit jem dhe tjeshtë e valzimi. Valzimi, po. Shumë mirë. Pas obligimet fakultetit, ushtrimit, dhe më thonë, të karates, qëfarë bëni kohën e lirë? Në kohën e lirë më pëlqen të lexoj dhe të shijoj filma, gjithashtu jam duke avancuar që të mësoj edhe gjuhët e huaja në mënyrë që ta përkrojmë sa më shumë sport në e Kosovës, që ka qenë deri tash, ka qenë shumë i mangët, dhe në mënyrë të punojmë na drejtë, të marrim njohuri nga vendet e tjera dhe ta bëjmë Kosovë. Cili është ai mesazh që do t'ju kishe dërguar institucioneve tona për të përkrahur gjithë sportistët? Institucioneve vonë kisha thonë se prej shumë sportistëve të Kosovës, mas pari i kanë njoft bota, tani kanë njoft Kosova. Do më thonë, sportistë me mjetët veta financiare, kanë shku diku në botë dhe kanë deklaru veten, janë tregu se kush janë ashtë fort, pastaj kur kanë arë në Kosovë, Kosova e ka thonë, këtë qenë ka kampion. A, në fakt, Kosova dhëtë mi përkra prej klasës të parë, me arritë, mi ngritë sportistat, njërë që kur dalin në arena në ndërkëmtare, me ditë se kanë po e dërgojnë. Karateja si sport, a ka përfitimet mlaja, apo? Përfitimet nga sporti karates janë vetëm ato të cilat ne i kemi fizike, mendore dhe intelektuale. Karateja cilësohet edhe si sport për njerëz intelektual. Dhe më thonë, në bazë të luftave që bojmë, katave, duhet të kemi një imaginat të jetë të zhvilluar, i cili të mëson që të respektash, si të jeshi qetë shpirtnisht. Dhe më thonë, ne në jetë shpesh hasim se beteja me modhën është me vetë vetën. Me vetë vetën si të arrijmë synimet e caktuara në jetë. Do më thonë, ne duhet respektuar vetë vetën, respektuar të tjeret, rrethin në njërë që ta ecim për parë. Arsim, falimderit që ishe pjesë e emisionit tonë. Falimderit edhe juve, gjithashtu ju përshëndet. Shpresojmë që herën tjetër, kur të vesh në studion tonë, t'jesh kampion votror, pse jo. Edhe në shpresoj të njëjtën gjë. Norvegjë me shumë çmime duke i rëmbyer anë nga varë bota. Falimderit, falimderit shumë. Të dashur miq, do të shkojmë në një blok të shpurtit të marketingut dhe rikthehemi prapë në studio me shumë surprizat e tjera.